Flokët konsiderohen një pjesë e rëndësishme e identitetit të një personi. Pasja e flokëve të bollshem dhe të shendetshem ndikon në mënyrë instiktive në permiresimin e humorit të një individi, rrit vetebesimin e tij në maredheniet me të tjerët, shton terheqjen seksuale, rinin dhe energjinë e brendshme. Por në rastin e kundërt, rënja dhe mungesa e tyre, sidomos në moshat e reja dhe kryesisht në seksin mashkull, shkakton stres psikologjik, gjendje të lehtë depresive dhe që shpesh shoqërohet me ndjenjën e vetizolimit. Në momentin e rrallimit e të rënjes së flokëve, këta persona mendojnë se duken më të vjetër në moshë dhe më pak tërheqës për të tjerët. Le të shohim pse ndodh rënja e flokëve në moshën e re dhe si mund të parandalohet po të trajtohet ky fenomen. A është rrallimi dhe rënja e flokëve një sëmundje apo është një proces fiziologjik normal? Kanë rol hormonet apo kanë të bëjnë faktorët gjenetik në këtë fenomen? Tek shumica e meshkujve, rënja e flokëve fillon në fund të moshës 20 vjeçare dhe ky proces rritet në moshën 50 vjeçare. Shkaqet e rënjes së flokëve tek meshkujt mund të jenë shpeshtësia e larjes së tyre, çrregullimet e lëkurës, medikamentet e përdorura dhe faktorët gjenetik. Rënja e flokëve tek djemtë të rinj si pasojë e ndikimit hormonal quhet alopeci androgjenike. Alopecia androgjenike, pra rënja hormonale e flokëve, shkaktohet nga dozat e rritura të testosteronit. Prodhimi i testosteronit të tepërt tek meshkujt fillon gjatë fazës së pubertetit. Ky testosteron inkurajon në rritjen e qimeve të fytyrës, por sasia e tepërt e tij ka efekt negativ në rënjët e flokëve. Rënjët janë tepër të ndjeshme ndaj dihidrotestosteronit DHT dhe në zonat të caktuara të kokës, të cilat janë të ndjeshme ndaj këtij hormoni, rritja e konsiderueshme e tij shkakton në fillim rrallimin dhe më tej humbjen e flokëve në ato pjesë. Rënja e flokëve tek meshkujt ndjek një model të veçantë, ka një mënyrë specifike. Shkalla Hamilton-Norwood, për shembull, përcakton lloje dhe faza të ndryshme të rënjes së flokëve. Tek meshkujt, rënja e flokëve shpesh fillon në tëmthe dhe në ballë. Më pas zgjerohet më tutje dhe flokët bëhen më të hollë në pjesën e prapme të kokës dhe pasaj në të gjithë skalpin. Çdo njeri ka mesatarisht 100.000 deri në 150.000 fije floku dhe çdo ditë bien mesatarisht 100 fije floku dhe po aq fije të reja dalin çdo ditë. Rrallimi i flokëve fillon kur ky ekuilibër mungon. Por lajmi i mirë është se ekzistojnë disa metoda për të rikthyer flokët e humbur dhe sigurisht një nga metodat më të rëndësishme dhe më të suksesshme është transplantimi i flokëve. Mirëmbrëma, sikurse e pat edhe nga materiali përgatitur nga redaksia jon, do të flasim sot mbi rënjen hormonale të flokëve dhe mënyrën më të suksesshme të trajtimit të tyre, transplantimi apo mbjellja e flokëve. Duhet thënë se rënja e flokëve për shkaqe hormonale apo gjenetike fillon kryesisht tek moshat e reja, tek djemtë e moshës 18 vjeç e sipër, duke u kthyer në një problem në fakt jo vetëm estetik, por gati edhe në një ndjenjë kompleksiviteti apo bezdije që na shoqëron në çdo moment të jetës. Por lajmi i mirë është që ka zgjidhje dhe për këtë zgjidhje do të flasim sot në emision. Shohim ku do të përqendrohemi. Rubrikën Miqtë e Hipokratit zakonisht e ndikim në fund të çdo emisioni. Kësaj here kemi bërë një zhvendosje dhe jo më kot, sepse sot kemi të ftuar një mik special, aktori i humorit Mbjellja, i cili pikërisht nëpërmjet humorit që e karakterizon na sjell përjetimin për mungesën e flokëve. Ndiqeni intervistën që ka realizuar Leda Hysa. Ka një personazh shumë karizmatik në dritaren e madhe të humorit të Portokallis që identifikohet në Top Channel, i cili njihet jo vetëm për rolin e kapos, por edhe prej barsetave të tua në rolin e kapos. Bëhet fjalë për Mbjelljakon. Ledjo, përshëndetje. Përshëndetje, po kapos ka vetëm baseta, ka mustaqe, ka dhe një shprehje, çi do flokët kur ke vetulla. Ne prandaj të kemi përzgjedhur ty sot në programin ton. Se ti, përveç se në rolet e tua je gjithë një pa flok, po edhe në jetën reale je ashtu.
Tani zgjedh të jesh ashtu apo ke probleme me rënien e flokëve? Jo, unë kam probleme me rënien, si shumë aktorë tjerë, po unë nuk e kam pas problem për ta rrujt. Unë kam thënë që nuk do të pyesin këtë jetë fare, po ja që e rruaj për ditë. Kokën. Edhe vim puna shumë personalizova të shi, edhe quhet i tipizuar, do me thonë e i qerosi. Po unë jetës më kanë thirë kur qeros, më thonë drejtën. Kam pas emrin më të fortë se sa epiteti apo krahasimit, si ta quajmë. E qartë, po mirë, jenë ndonjëri kompleksuar që nuk ke flok tashmë nga rënja e flokëve, në fillim ndoshta kur ke përjetuar rënien e flokëve? Kam flok, po jo ashtu si çdo të donte ti kishte një djalë i ri, tashmë unë kam këtë shiritin kur të bie në flok. Do me thënë i bie që kam mjekër tash, po duhet të kthej kokën mbrapsht, mjekën ta ve këtu dhe të ngjaj si flok. Prit pak tani, për shembull. Sa me portokalli pa flok, ka të tjerë, po unë jam motullaci me qerosi, me mua e keni e di unë. Për shembull, është Ledio në kafe me miqtë e ti. Jeni 5 shok ju. 4 janë me flok, ti je pa flok, si ndihesh ti? Ndihesh çik si kështu që je pa flok? Tash i varet nga shokët, se kur isha një me një 2 shokë, ishte edhe Beni, drejtori i topit, ishte shumë me thinja, unë gjaja shumë më mirë se Beni. Ishte edhe Bjorni dhe ishte me thinja, jemi një mosh me Bjornin, unë gjaja më i ri, kështu që aty thash ka bërë shumë mirë që më kanë rënë flokët, jam shumë më i freskët, kurse në për atë që the pak më përpara për... Do me thënë ti thua më mirë tullac, se sa me thinja. Gjithmonë brenda humorit. Keq fare është dhe tullac dhe me thinja, do me thonë kur i ngelin këto që dalin pak dhe të thinjen, atëherë njeriu s'ka arsye punë më as drejtë të biesh. Lidio, kur kanë filluar të bien flokët dhe si e ke përjetuar? Flokët e bëm punën e vetë, ranë për të ranë, shisa gjata i kam këtu për shembull, ja. Edhe janë flokë origjinale këto të mullit, kështu që unë jam i vetëm i qeros që përdor krër, tharse flokësh edhe xhel. Kur mi bën ndonjëherë mondi që unë s'ken për shembull, unë thot, "Prita ku po shkoti se e pa kref." Unë pa kref, s'ka mundsi. Flokët më kanë shkot lart në vit 4, me thënë drejtën e kam vuajtur, kam pasur dhe një vajzë atëherë, edhe vetëm për asaj që më thatë shkojnë shumë më shumë kështu që unë, se me thonë drejtën e kam përjetuar, po tani se kam problem fare, sepse kam tira detyra, isha më i vogël, 22-23 vjeç, edhe një pikturë shitet me kornizë më shumë se sa pa kornizë, kështu që plus se ke zanati on flokët duhen sepse tipizohesh thon ai tullaci i qerosja, kupton. Duhet të se zbën. Po tash unë kam krijuar atë profilin tim, nuk më bëjnë përshtypje fare. Kur shoh dhe Zidanin, trajnerin e Realit që është miliarder dhe si nxjerr çat presun, çat do bëj flokët unë. Mirë, për shembull, trajneri i Inter Milanit, Conte, ka zgjedhur që të bëjë një transplant flokësh, se meqense e krahasove me atë trajnerin tjetër. Ti e ke menduar ndonjëherë që të mbjellësh flokët? Dëgjoj, kur ka qenë Conte miliarder, unë ikën në shkollë me autobus, që ta dish. Edhe kur Conte nëse më mend ndonjëherë të ketë qenë kështu, ka që ka pas të rralla, po ndoshta unë i ruaj, domethënë, flokët, nuk është e ruaj kokën si shumë aktorë tjerë këtu në punë, ku jam 2 këtu për shembull. Nuk besoj se këta janë me tonë. Këto 2 vezët e pashkës këtu, ja dhe unë i treti 3. Se bëjmë nga një humor e edhim gjithë fotot në Instagram bashkë. Mirë, për Florin dhe Gjodën nuk e di nëse zgjedhin të ruajnë kokën, apo... Flori zgjedh të ruaj, Gjoda po shkon ke linjat e mia, po i bëhet këtu një ura tabakve. Ishi me Lidio Lakon dhe si gjithmonë është shumë qejf të bësh intervista me aktorët e Portokallisë, ku keni humori nuk problem. mungon. Emri është më i rëndësishëm se sa pamja. Tashmë unë kam krijuar emrin tim, jam Lidio Lakon me karakteret e Portokallisë ose të teatrit ku kam rritur, po në Portokalli jam identifikuar gjithmonë. Dhe do vazhdoj të punoj shumë mirë, qeros si që jam me parukën në skenë. Faleminderit Lidio. Jemi në studio për të zhvilluar bisedën e parë, për të kuptuar pak më shumë edhe më gjërësisht mbi mënyrën e transplantimit të flokëve. Do të flasim në këto momente me doktoresh Erjona Rusi, mjeke specialiste transplantimit të flokëve në klinikën Laserway. Doktoresha, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kënaqësi që të kam në studio. Përpara se të ndalemi tek metodat natyrisht të transplantimit të flokëve, fillojmë natyrisht me arsyet e rënies hormonale të flokëve, veçanërisht tek seksi mashkull, ku është edhe më e theksuar, le të themi. Është kjo rënje një proces normal fiziologjik apo një sëmundje që mund të trajtohet?
Rënja e flokëve prek kryesisht seksin mashkull dhe quhet ndryshe edhe alopecia androgenetike, që është një rënje e trashëguar. Faktori kryesor që ndodh rënja e flokut është pikërisht janë nivelet e hormoneve mashkullore, ku është DHT-ja, që është një steroid i hormonit të testosteronit, i cili në periudhën e pubertetit fillon edhe rritet vrullshëm tek djemt. Dhe kjo pastaj shkakton, është faktori kryesor që sjell edhe rënjën e flokut e meshkujve, pasi rënjët e flokut janë shumë të ndjeshme ndaj këtij hormoni mashkullor. Prek rreth 70% të seksit mashkull dhe rreth 30% të seksit femër. Këto janë statistikat kryesisht për sa i përket rënjes së alopecisë androgenetike. Pra është një proces fiziologjik dhe jo një sëmundje. Është thjesht një proces fiziologjik që është i trashëguar, nëse dikush e ka predispozicionin gjenetik, që rënjët e tij të flokut në pjesën e sipërme të kurorës të jenë të ndjeshme ndaj këtij hormoni. Nuk është sëmundje, problemi është më shumë psikologjik pastaj, nuk është problem shëndetësor. E kuptoj. Megjithatë, gjithë thelbi është cilat janë mënyrat për t'i rifituar flokët, edhe çfarë është më konkretisht transplantimi i flokëve apo mbjellja e flokëve, siç thuhet në gjuhë popullore. Atëherë, ekzistojnë disa terapi, disa trajtime të cilat ndihmojnë për ta frenuar përkohësisht rënjen e flokut, por gjithmonë këto terapi që janë në solucione mund të jenë të merren vitamina nga goja, aminoacide, ose tani gjërësisht përdoret edhe trajtimi i PRP-s, nuk japin një rezultat për sa i përket një rezultat përfundimtar për sa i përket trajtimit të flokut. Do thotë që nuk e ndalojnë përfundimisht rënjen e flokut. Thjesht veprojnë përkohësisht. Ato veprojnë përkohësisht për sa kohë ato përdoren dhe mbas disa kohësh, mbasi ndërpriten këto trajtime, terapi, floku rikthehet përsërish në gjendjen që ishte më përpara nëse dikush e ka predispozicionin gjenetik për t'i humbur flokët. E vetmja mënyrë që ekziston sot në botë dhe që është e aprovuar dhe funksionon prej shumë vitesh në gjithë botën është vetëm mbjellja e flokut, e cila është mënyra e vetme që dikush të rifitoj flokët e humbur. Përgjithmonë. Përgjithmonë. Ajo nuk është të bëjë një parandalim të rënjes të flokut, por të zëvendëson flokët që dikush i ka humbur. E vetmja mënyrë është vetëm nëpërmjet mbjelljes, duke i mbjellur flokët dikush i rifiton përsëri flokët. Dhe kjo është një zgjidhje e përhershme. Dhe është bëhet fjalë për një rezultat të përhershëm përfundimtar. E kuptoj. Dakor, atëherë cilët janë kandidatët e duhur, nëse mund t'i quajmë kështu, kandidatët e duhur për të kryer transplantin e flokëve? Ju i rekomandoni pacientëve që të përdorin trajtime konservative përpara se të ndërmarrin transplantimin, pra përpara se Atëherë, si fillim doja të shpjegoja njërë se çfarë është mbjellja e flokut. Është metoda e vetme që ekziston në mbar botën që dikush të rifitoj flokët që ka humbur. Është një ndërhyrje mikrokirurgjikale që bëhet me anestezi lokale, nuk është e dhimbshme dhe konsiston në marrjen e rrënjve të flokut në pjesën e pasme, merren po nga vetë personi, nga vetë njëti person. Janë pra flokët e tij? Janë po flokët e tij, merren nga pjesa e pasme që është zonë gjenetikisht e përhershme, të cilat jo nuk është e ndjeshme ndaj hormoneve mashkullore. Dhe flokët merren në mënyrë të rregull nga pjesa e pasme dhe vendosen aty ku dikush i ka rënë flokut për t'i vendosur, për t'i mbjellë, rifiton. Si procedurë, është një procedurë mikrokirurgjikale, mini-invazive, nuk është se ka dhimbje dhe bëhet fjalë për një rezultat të përhershëm përfundimtar. Pasi flokët nga pjesa e pasme nuk bien asnjëherë, prandaj nuk do bien dhe aty ku do mbillen. Rezultati është i përhershëm, flokët kanë të njëjtat karakteristika, dalin me të njëjtën ngjyrë, me të njëjtën formë dhe nuk bien më asnjëherë ato flokë. E kuptoj. Por përsa i përket pyetjes që u bëra pak më përpara, pra kandidatët për, le të themi, cilët janë kandidatët për transplantimin e flokëve? Ka kritere në thonjza? Atëherë, mbjellja e flokut prek meshkujt afërsisht rreth moshës mbas 20 vjeç. Rreth moshës 25 vjeç fillon edhe shfaqet akoma dhe më shumë. Është më e dukshme. Fillon njëherë me një rrallim, me një hollim të pjesës së përparme të linjës frontale. Flokët fillojnë bëhen më të dobët, ndryshojnë ngjyrën, fillojnë edhe rrallohen, nuk është se dikush i humbet për një herë flokët. Dhe me kalimin e viteve rënja fillon edhe theksohet. Rreth moshës 20 vjeç, ne nuk e këshillojmë që të bëhet një mbjellje floku, pasi janë akoma shumë të rinj dhe duhet të presin disa kohë për të humbur flokët dhe që ta bëjmë mbjelljen e flokut. Pas ka një kriter moshe pra. Një kriter moshe është dhe preferohet mbas moshës 25 vjeç. Gjithsesi rastet janë individuale, varet se çfarë rënje ka çdo kush. Ka raste që kemi dhe mosha 23 vjeç dhe kanë një rënje totale. Dhe nuk kanë çfarë presin më. E rëndësishme kur bëhet një mbjellje floku është cilësia e zonës donore. Duhet të jetë zonës së pasme nga ku do merren flokët. Duhet që të kemi një zonë donore të mjaftueshme për ta mbushur sipërfaqen. Ky është edhe kriteri kryesor kur bëhet një mbjellje floku.
Nëse dikush ka një rënje maksimale dhe zona donore ka ngelur shumë e vogël, pjesa e pasme që nuk i kanë rënë flokët, duhet të jetë në djeni klienti ose pacienti, ne e informojmë që ato flok nuk mjaftojnë për të mbushur të gjithë sipërfaqen e sipërme të kokës. Kështu që preferojnë që kur këto rastet janë, kur ka një rënje shumë të madhe, ose klienti duhet ta di ta bëjë këtë kompromis që ndryshimi nuk do jetë shumë i madh, ose mos ta bëj fare mbjelljen e flokut. E rëndësishme pra është gjithmonë që dikush të ketë një zonë donore të mjaftueshme. Mbjellja e flokut, rezultati i saj varet gjithmonë nga sipërfaqja e zonës donore, nga sipërfaqja që i ka rënë flokut dhe nga cilësia e zonës donore. Jem kurioze, ka ndonjë kriter përjashtues të tipit për shembull persona që vuajnë nga sëmundje të caktuara nuk duhet ta kryejnë transplantimin apo nuk ka asnjë lloj lidhje me problematikat shëndetësore të një individi? Nuk ka asnjë lloj lidhje sepse si ndërhyrje, duke qenë se është një ndërhyrje mikrochirurgjikale, nuk ka asnjë lloj efekti ansor. Dhe më duket që the që është jo invazive, kështu që mini invazive. Mini invazive. Pra, e kuptoj. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi përse çdo kush mund ta bëjë nga ana shëndetësore, mund ta përballojë atë. Vetëm duhet të ketë rezerva të mjaftueshme, zonë donore të mjaftueshme për të mbushur të gjithë sipërfaqen që ai ka humbur. E kuptoj. Tani ndalemi pak tek metodat, se këtu kam nevojë vërtet për shpjegimin tënd. Janë dy metoda që aplikohen për mbjelljen e flokëve, FUE dhe DHI. Dhe tani me aq sa informacion kam është që ka një avantazh të DHI-s ndaj metodës së parë, pra FUE, në rezultatin e mbjelljes së flokëve. Po na i shpjego pak. Atëherë, për momentin aplikohen dy metoda, që është metoda FUE, që është metoda klasike, dhe metoda më avancuar që është metoda DHI, direkt her implant. Okay. Ka qenë edhe një metodë tjetër që nuk ja vlen të përmendesh, është metoda me strip, që është metodë e vjetër dhe ka kohë që nuk përdoret më. Shumë se gjithmonë mjekësia ka avancon dhe teknologjia gjithashtu. Vitet e fundit përdoren këto dy metoda. Metoda DHI, domethënë më falë edhe njërë, metoda FUE, që është metoda klasike, është mënyra, sepse rënjët që merren nga pjesa e pasme, merren në mënyrë të çrregullt, merren me disa aparatura, maja shumë të holla, që mos të lihen edhe shenja nga pjesa e pasme, sepse ajo që është e rëndësishme duhet theksuar. Flokët që merren nga pjesa e pasme, aty nuk dalin me ato flokë. Kështu që kur bëhet një mbjellje floku dhe numri i grafteve, i rrënjëve të flokut që merren nga pjesa e pasme është i limituar. Prandaj jo çdo kush, ishte te pyetja përpara, jo çdo kush është i përshtatshëm për ta bërë një mbjellje floku, pasi flokut që merren nga pjesa e pasme aty nuk dalin më përpara dhe dalin te pjesa ku dikujt i kanë rënë flokut ku do mbillen. Metoda FUE është pikërisht përdoret për të dyja, që rrënjët e flokut merren një nga pjesa e pasme, merren në mënyrë të çrregullt, por ajo që e bën diferencën në vende të ndryshme, në mënyrë që mos lën një njoll apo një pull ku s'ka më flok. Dhe ajo mos të jetë evidente. Gjithsesi ajo nuk është e dukshme fare te pjesa e pasme nëse merren korrektsisht ashtu siç duhet. Ndërsa metodat pastaj të mbjelljes janë dy, që futet e para te metoda FUE, ku është le të themi më primitive. Hapja e kanaleve ku do mbillen rrënjët e flokut bëhet nëpërmjet bisturisë, e cila ka një diametër të konsiderueshëm dhe rrënjët e flokut pastaj vendosen në mënyrë artizanale me pincet te të gjithë kanalet që janë hapur. Kjo është metoda klasike e FUE-s. Metoda tjetër, që është metoda më e avancuar për momentin dhe nuk ka metodë tjetër për momentin në botë, për sa i përket mbjelljes së flokut më të avancuar, është metoda e DHI-s, ku mbjellja e flokut nuk bëhet në mënyrë artizanale duke u hapur një herë kanalet e flokut dhe pastaj duke u vënë, por vendosen në mënyrë direkte me implanter pen. Janë disa implantera që janë posaçërisht për mbjelljen e flokut dhe mbjellja rrënjët e flokut vendosen pikërisht tek këto implantera. Po flasim për implanter, keni fjalën për një pajisje. Pen, po është një pajisje dhe rrënjët e flokut mbjellja bëhet nëpërmjet pikërisht implanterave, nuk bëhet me pincet manualisht, po bëhet nëpërmjet këtyre implanter pen. Nëpërmjet teknologjisë. Që është një teknologji shumë e avancuar për momentin dhe ato kanë një mekanizëm të tillë që bëjnë hapjen e kanalit dhe vendosin dhe lën edhe rrënjën në të njëjtën kohë, në të njëjtin moment bëhen dy veprime njëkohësisht. Shkurt, avantazhi i DHI-s është që është më shpejt apo është më pak invazive? Atëherë, për sa i përket avantazheve, ka shumë avantazhe në krahasim me metodën DHI, me metodën FUE, duke qenë se është një metodë më e avancuar, patjetër që ka shumë avantazhe. I pari është më shpejt si ndërhyrje, domethënë si procedurë gjatë pjesës operatore është rreth gati 3-4 orë më e shpejt. Nuk është vetëm ky avantazhi. E dyta, duke qenë se kanalet me metodën FUE hapen me bisturim,
për hir të vërtetës krijohet dhe pak hemorragji, që metoda me DHI nuk e krijon. Besoj edhe aspekti i rekuperimit është më i mirë me DHI. Patjetër, edhe ajo. Rekuperohet më shpejt pacienti. Patjetër. Duke qenë se nuk kemi hemorragji dhe diametri i hapjes, domethënë me FOE, është goxha i konsiderueshëm në krahasim me metodën DHI, e cila dhe me kalimin e kohës në rezultat mund qëllojnë që ato hapjet me bisturi të metodës FOE mund të lënë edhe shenja, si cicatricje të vogla që mund të jenë evidente. Dërsa me DHI jo. Me DHI kjo nuk ndodh pasi ka një sër avantazhesh pra. Përveç kësajt është dhe rezultati përfundimtar, nuk është vetëm pjesa operatore. Në rezultatin përfundimtar, metoda DHI ajo që ka prioritet është sepse jep një rezultat shumë më natyral dhe një dëndësim maksimale, sepse kur bëhet një mbjellje floku, nuk është qëllimi që dikush thjesht të bëhet me flok. Patjetër që do më të mirën, do dhe perfekcionin, që të duket ti arrijemi sa më shumë natyrales. E para është dhe me dëndësin që të jep mundësin për të realizuar me metodën DHI. Nëse me metodën FOE në 1 cm2 arrim të vendosim rreth 50 rrënjë floku, folikula floku, me metodën DHI arrihen rreth 90 deri në 900 rrënjë floku për 1 cm2. Duke dhënë një densiteti realisht maksimale dhe duke u arritur shumë afër rezultatit natyral që ka pas dikush, densisë maksimale. Tjetër prioritet, sepse duhet ndalesh pak këtu, tjetër prioritet që ka metoda DHI është edhe mënyrës së vendosjes, këndet e flokut vendosen në mënyrë precize, sepse është shumë rëndësishme kur bëhet një mbjellje floku, siç thamë, jo thjesht bësh me flok, por çdo gjë të jetë në mënyrë e durë dhe natyrale. Pasi me metodën FOE, duke qenë se kanali është shumë i madh sesa rrënja, ndodh që rrënjët të jenë me kënde të kundërta. Nuk rrin pastaj siç duhet, nuk mund t'i krej dikush dhe je bërë me flok, shikon që dikush është bërë me flok, por rezultati ka diçka që nuk shkon. Ndërsa me metodën DHI rezultati është perfekt sepse dhe këndet vendosen në mënyrën e durë dhe shumë precis që nuk gabon më që rrënja të lëvizi. Është metoda DHI më e kushtueshme se sa metoda tjetër që është tradicionale, le të themi, apo më e vjetër? Duke qenë se është një metodë më avancuar, patjetër që është më e kushtueshme se metoda FOE, pasi edhe kostoja e implantërave e rrit edhe koston përfundimtare të mbjelljes me metodën DHI. Por ja vlen. Patjetër. E kuptoj. Prej sa vitesh aplikoni mbjelljen e flokëve në laser way dhe çfarë shërbimesh të tjera ofroni te klinika? Atëherë, klinika Lazuri e ka filluar aktivitetin e saj që në vitin 2004. Dhe klinika ka rreth 16 vjet. Dhe ka filluar aktivitetin e saj pikërisht me mbjellje flokësh. Dhe ka qëndruar, vazhdon dhe ofron vetëm këtë lloj shërbimi. Ka qenë ndër klinikat e para estetike që është hapur faktikisht në Shqipëri, dhe shumë veta realisht pyesin që pse nuk keni futur shërbime të tjera. Por kemi, domethënë klinika ka vendosur që t'i qëndroj gjithmonë vetëm mbjelljes së flokut dhe jemi fokusuar pikërisht vetëm në një shërbim, duke u dedikuar maksimalisht që t'japim më të mirën në një shërbim, sepse nëse do mundeshim pastaj të futeshim dhe në shërbime të tjera, mund t'ishte pak më e vështirë që të përkushtoheshim maksimalisht në një shërbim. Te ky shërbim i caktuar. Dhe prandaj është fokusuar gjithmonë, jemi specifikuar dhe ekskluzivisht vetëm për mbjelljen e flokut. Edhe një gjë të fundit, përpara se të mbyllim bisedën bashkë, klientela juaj është kryesisht shqiptare? Klinika Lazurej tani është një emër i afirmuar dhe në tregun e huaj, dhe kryesisht në tregun italian. Lazurej tani është realisht një brand për sa i përket mbjelljes së flokut në tregun italian. Dhe vitet e fundit numri është shumë i konsiderueshëm i të huajve që preferojnë Shqipërinë për të bërë mbjellje flokësh dhe klinikën Lazurej pikërisht. Dhe pse vinë italianët tutte ne? Çmimet më konkurruese besoj. Një faktor kryesor është çmimi, por realisht nuk është vetëm çmimi. Ata marrin shumë informacion. Një është edhe teknologjia. Teknologjia DHI-s që jemi rreth 8 vite që e përdorim, domethënë. Jemi ndër të parët, jo vetëm në Shqipëri, por dhe në vendet e Europës që e përdorin teknologjinë DHI. Që për të tjerët tani po fillojnë dhe po e përdorin DHI-n, janë akoma në hapat e para, ne kemi rreth 8 vite që përdorim pa problem metodën DHI. Dhe një është ajo që ata zgjedhin, është eksperienca për 16 vjeçare që klinika Lazurej merret pikërisht vetëm me mbjelljen e flokut dhe tjetër është sepse në Shqipëri flitet edhe italisht kudo, ndihen shumë mirë, në klinikë, në hotel, po. E kuptoj. Përveç kësaj, duke qenë se klinika Lazurej ndodhet edhe në zonën e bllokut, se mos ta themi që ndihen mirë dhe me Tiranën, dhe një shihet këndshme. Dashi badashi kontribuoni dhe promovoni edhe pak edhe turizmin në këtë aspekt, nëpërmjet klinikës tuaj. Në Tiranë tani shumë.
Faleminderit shumë doktoresha Erjona për gjitha shpjegimet. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Kaq ne do të kalojmë publicitet dhe menjëherë pas hapësirës publicitare do të jetë rubrika Vizita tek mjeku. Është një djalë i ri që i është drejtuar pikërisht klinikës Laserway për të trajtuar problemin e tij të rënies së flokëve. Flokët janë gjysma e bukurisë. Dobësimi dhe rënia e tyre shkaktojnë një stres psikologjik si pasojë e ndikimit që ato japin në pamjen e tyre të jashtme. Shumë personazhe të famshëm, por jo vetëm, po i drejtohen tani teknikave bashkëkohore të transplantimit të flokëve ose quajtur ndryshe mbjelljes së flokëve. Por një ndërhyrje nuk mund të kryhet kurrë pa një vizitë paraprake tek mjeku. Ndaj ne ju ftojmë të ndiqni tani një vizitë tek mjeku në klinikën Laserway të një personi i cili është interesuar për një mbjellje flokësh. Atëherë mund të më thoni arsyeja që ju jeni paraqitur sot, ju lutem? Kam ardhur që të bëj mjedhjen e flokëve. Jeni interesuar atëherë për të bërë një mbjellje floku, nëse ta shikoj ju keni një rënje të konsiderueshme, por gjithsesi ta shikojmë pak nga afër gjendjen tuaj. Mosha juaj, lutem? Jam 35. 35. Në fakt është mosha më e kërkuar që bëjnë mbjelljen e flokut, pasi në këtë moshë kemi dhe një rënje të konsiderueshme. Shikoj që ke një rënje të konsiderueshme, kemi nevojë për të mbushur komplet pjesën e sipërme të kokës. Por ajo që është e rëndësishme kur bëhet një mbjellje floku duhet parë zona donore, zona nga merren flokët, e cila është zona e pjesës së pasme. Të cilën mund ta shikojmë pak lutem në dermatoskop. Atëherë, në rastin tuaj, ne do marrim rreth 4700 deri në 5000 rrënjë floku për të mbuluar pjesën që ju ka në rënë, që e keni pa flok, për ta zgjidhur problemin tuaj. Mbjellja e flokut është një ndërhyrje që bëhet një herë dhe bëhet fjalë për një rezultat të përhershëm përfundimtar. Është për gjithmonë kjo? Kjo është për gjithmonë, është një ndërhyrje e përjetshme. Është një ndërhyrje që e zgjidh përfundimisht problemin me flokët, nuk është një trajtim si trajtimet e tjera që është e përkohshme. Bëhet fjalë për një rezultat të përhershëm përfundimtar. Flokët që mbillen ruajnë të njëjtat karakteristika si ka pjesa e pasme ku merren, që do të thotë që dalin me një të ngjyrë, me një të formë dhe rriten normalisht siç rriten nga pjesa e pasme do rriten dhe aty ku do vendosen. Si procedurë nuk është e dhimbshme, zgjata përstërisht vesh 6 deri në 7 orë në varësi të rastit, në rastin tuaj mund të shkojë rreth 7 orë dhe bëhet me anestezi lokale dhe nuk ka dhimbje. Është momenti tani i rubrikës Live Medicine. Një personazh i njohur publik do ta shohim nëpërmjet kësaj rubrike ndërsa kryen pikërisht transplantimin e flokëve në klinikën Laserway. E shohim bashkë. Vazhdoj të ndodhem në ambientet shumë komode të klinikës prestigjioze Laserway. Tani do ju ftoj të ndiqni një personazh shumë karizmatik. Bëhet fjalë për prezantuesin e njohur Leon Mekshi, i cili 6 muaj më parë është nështruar një ndërhyrje kirurgjikale të transplantimit të flokëve pikërisht në klinikën Laserway. Ju ftoj të ndiqni insertin ku personazhi ynë i përzgjedhur nga Hipokrati është nështruar kësaj ndërhyrje. Ndërkohë, shihni rezultatin në studio. Kam ardhur te klinika Laserway për të mbjellur flokët e mi. Për mashkullin, flokët janë vetëm në tualet, janë shumë të rëndësishëm për çdo njeri sigurisht. Dhe unë pas një sër konsultimesh dhe pas një sër kontaktesh me disa prej klinikave më të mira në vend, por jo vetëm, i besova pikërisht këtë ndërhyrje klinikës Laserway këtu në Tiranë, pas marrjes të një informacioni interesant, të bollshëm dhe shumë
me impakt për mua për të kuptuar se çfarë do ndodhë gjatë gjithë kësaj procedure të mbjelljes së flokëve. Jam pak emocionuar, për njësisht dhe i kënaqur për faktin sepse shumë shpejt pas disa muajsh do të jenë përsëri me flokët që kanë pasur. Pra kur sot i bëllën flokë, pse duhet të ish pa flokë? Filloj. Okej. Një tjetër moment, zakonisht në fakt në studion e Hipokratit ka gjithmonë të ftuar mjek. Kësaj here kam të ftuar një koleg sepse do të na rrëfej pikërisht eksperiencën e tij të transplantimit të flokëve te klinika Lazaruaj. Është zoti Leon Mekshi, i cili është gazetar dhe ekspert komunikimi. Mirë se erdhe, kënaqësi që të kam në studio. Së pari faleminderit që pranuat të ndani eksperiencën me ne, se jo shumë njerëz pranojnë ta ndajnë këtë gjë dhe ta thonë hapur. Më duket se kjo stigmë është e kot, për faktin sepse çdo lloj ndërhyrje që persona të ndryshëm bëjnë fal nevojave të ndryshme që kanë, është një ndërhyrje që nuk mund ta fshehësh, më kupton? Për më tepër ndërhyrja që un kam kryer, pra mbjellja e flokëve, është një ndërhyrje estetike mini invazive, sikur të thotë doktoresha, që është thjesht natyrale. Pra është një kthim në identitet sesa një ndërhyrje transformuese. Okej, para se të shkojmë te ndërhyrja. Ka bërë me flok skepse ri pa flok, kur është e mundur që ta bësh. Patjetër, kur ka një zgjidhje diskutohet. Por para se të shkojmë te ndërhyrja, prej sa vitesh kishte filluar rrallimi apo rënia e flokëve tek ju dhe aprovuat mjekime alternative përpara se të shkonit te transplantimi? Okej, atëherë doktoresha e tha mirë që është një lloj moshe ku fillon rënia e flokut rreth të 20-tave, pra 20, fundi 20-tave, dhe mua në atë kohë ka filluar të mbjem flokët rreth moshe 29 vjeçë. Dhe më kujtojt kur isha në televizion që isha në ekran çdo mbrëmje me lajmet, nganjëherë kur i kte prompter ose kur duhet lexoja një lajm në këto live coverage që kishte shkruar, dhe më ndodhte që e monitoroja veten në ekran kur ulja kokën për të lexuar në letër, këtu ishte një fasadë e madhe, po pra, domethënë e vija re që rënja avanconte. Dhe bezdiste besoj, të krijonte një lloj. Jo, më bezdiste, po domethënë ishte një ndjesi që ti e shifje që flokët po të humrin, pra po të binin. Më kupton? Kështu që kur kuptova se zgjidhja e vetme përfundimtare ishte mbjellja e flokut, ju drejtova disa klinikave dhe në Shqipëri dhe jashtë për konsultat të ndryshme. Në Shqipëri ka marrë gjithë klinikat që janë të specializuar për mbjelljen e flokut. Nuk ka rëndësi ti përmend me emra, po ato që janë më të mirat, më të dëgjuarat që kryen mbjellje floku, unë i kam kontaktuar dhe kam marrë konsulta private me mjekët, me specialistët, me administratorët e klinikave.
Klinika Lezërvej bëri diferencën tek unë sepse para punës ishin shumë bindës në argumentat që më sollëm për të zgjedhur Lezërvej dhe jo një klinik tjetër. Metoda e avancuar DHI që është direct hair implant, pra është një mbjellje direkte e graftit të flokut, që siguron tendenci maksimale dhe rezultat të jetë natyral. Ju jeni vetë gazetar, po më ezaurove pyetjet, mos më shko direkt tek momenti i transplantimit, se kam nevojë, jo, për pjesën, domthon, ne flasim gjithmonë te Hipokrati për pjesën shkencore dhe thash me mjek, po duke qenë se kam përballë një kolege dhe gazetar, dua pjesën pak njerëzore. Domethënë, po patjetër. Çfarë ndjesisht të shkaktonte ty kjo pjesë e rënia e flokëve? Domethënë, përveç faktit që e shije her pas here veten në edicione lajmesh, kishte ka njerëz që kanë një lloj ndjenje kompleksiviteti. Dikush e ka bezdi, Unë jam dikush një person që jam i pakompleksuar në këtë sens. Domethënë, më kupton ka dhe njerëz që zgjedhin të jetojnë pa flok, tullac. Po për mua rrugë të mesme nuk ka. Pra, o do jesh me flok, o do jesh pa flok. Sepse kur je me flok të humbura dhe aq më tepër kur je në të 40-tat dhe ke humbur flokët, është pak a shumë përshkrimi me një pallat që i ka rënë një copë suvaj. Ke parasysh pra fasada i mungon diçka. përshkrim shumë i bukur. Jo, kështu është, domethënë është për ta thënë drejt, siç është domethënë perceptimi. Kështu që ose do bësh një merremetim total, pra do ta risuvatosh pjesën, ose do ta heqësh fare, do ta zhveshësh dhe do jesh, më kupton, në tulla. Ju ndikonte më shumë edhe fakti që ju jeni në ekran, je një njeri i ekranit, i televizionit, pra jo vetëm aspekti personal. Me thënë të drejtë, unë mora këtë vendim së fundmi kur kam gati 7-8 vjetë që nuk jam më në ekran për atë intensitet që kam qenë, pra nuk punoj më në televizion. Por e mora sepse doktorandi Luzi, që është personi që unë kontaktova në klinikën Lezërvej, më latë kuptoja që zgjidhja do të ishte permanente, më latë kuptoja që kisha një flok të mirë, pra zona dënore ishte me të vërtet e konsiderueshme për të siguruar një rezultat natyral edhe të mirë. Dhe me thënë të drejtën, nuk unë tani që po e shoh, se domethënë bashkë po shihemi në këto momente ballë për ballë, unë nuk dalloj asgjë, domethënë nuk duket që ke bërë ndonjë lloj ndërhyrje. Erjona, unë thash, ky domethënë është një proces që të kthen në identitet. Gjithë na ka bërë me flok Zoti, nuk e pse rri pa flok kur mundësia për ti sjell flokët që ke humbur ekziston. Më kupton, ka njerëz që ndoshta duan të mbjellin, po nuk i mbjellin dot sepse nuk kanë zonën dënore të mirë, nuk kanë flokun, më kupton, mjaftueshmërisht të mirë, ndoshta kanë një zonë shumë të madhe të zbuluar të hapur sepse ka të bëjshume edhe zona që do mbulosh. Sipërfaqja si thua. Për t'ia shpjeguar pak publiku, zona dënore, pra zona dhuruese, ato që shpjegoi doktoresha pak më përpara, nga aty ku merren flokët, pra flokët që do të implantohen, do të mbillen më pas. Nëse ke parasysh ata që janë tullac, domethënë klasik total, të pjesën mbrapa të perçes, nga veshi në vesh, e kanë të përjetshme. Pra ky është një flok që nuk bie asnjëherë, është i destinuar gjenetikisht të rezistojë përjetësisht. Nga kjo zonë merren flokët. E kuptoj. Tani doktoresha Lona, për mendimin tim, përveç se një estetiste dhe një specialiste transplanti fantastike, është dhe një artiste, sepse nëse unë ta shpjegoj ty me detaje dhe popullorçe këtë pjesë, është pikërisht si të mbjellësh, si të punosh me gjergjef, të mbushësh një zonë caktuar. Dhe përveç se duhet të jesh specialist, duhet të jesh dhe shumë i përqendruar dhe me një durim, më kupton, maksimal. Pra, gati do dhe një sens artistik, do të thuash. Nuk diskutohet, ka punuar gati 9 orë në kokën time për zonën që unë kam mbjell, me një përqendrim dhe me një durim maksimal dhe sikur sa ajo vetë thaj që ka të bëjë shumë këndi i mbjelljes flokëve. Pra ajo ka dorën e saj që domethënë është artiste në atë sens që ka bërë një mbjellje, ka bërë një mbushje speciale që nuk dallohet domethënë absolutisht asnjë gjë e disinkronizuar. Pra, çdo gjë është në sinkron, vija e flokut, këndi i flokëve e tjera. Kështu që unë ngela jashtëmas e kënaqur dhe kur më thanë për të ardhur për të shprehur këtu mendimet e mia se si ndjem unë pas mbjelljes flokëve, unë ndjeva jo vetëm një obligim, por edhe një kënaqësi për ta thënë hapur që klinika Lezërvej bën diferencë në treg. Për shkak përprofesionalizmit, përkushtimit, të gjitha këtyre që nga konsulta që unë mora me doktorandin, domethënë përkushtimi, njerëzilliku në sensin e durimit për të më shpjeguar me detaje të gjitha pyetjet që unë kisha, më kupton? Duke qenë dhe gazetar, besoj ke bërë shumë pyetje. Po patjetër, dhe ndërkohë që më siguroi rezultatin duke thënë që Leon me gjithë premisat që ti ke, me flokun, me zonën dënore, më kupton, me moshën, sepse ka njerëz që ndoshta mund t'i mbjellin flokët, po vazhdon rënja, më kupton, dhe ndoshta mund të duhet që të rikthehen mbjelljes pas një periudhe tjetër sepse rënja vazhdon. Kurse në moshën time, ç'kishte rënë, më kupton, dhe tani është një që jeni kënaqur me rezultatin, këtë e kuptova, se duket nga mënyra se si flisni. Sa kohë ka kaluar që nga ndërhyrja? Ka kaluar gati 7 muaj. 7 muaj. 7 muaj. Okej. Do t'ja këshillonit, jam kurioze miqve ose djemve tuaj, nëse nesër pas nesër mund të kenë, shpresoj që jo, këtë të njëjtin, po duke qenë gjenetike nuk përjashtohet. Do t'ja këshillonit? Patjetër, domethënë
kjo tabu për mbjelljen e flokut duhet mos ekzistojë. Është një ignorancë e madhe të mendosh që të kesh mundësinë për të mbjellë flokun dhe të mos e mbjellësh. Kur sot për shembull do të marr një shembull, një analogji që ta kuptojnë njerëzit. Me metodat e mbjelljes të dhëmbëve, me implantim, më kupton ti paguan gati, themi, një vlerë kështu mesatare 500 euro për një implant, për një dhëmbë. Më kupton që është pjesë e kurorës gojës që nuk duket, po thjesht kryen funksionin për ushqimin. Dhe ka njerëz që e bëjnë këtë investim për veten e tyre. Pra mbjellin 2, 3, 4, 5 dhëmbë, më kupton, me një kostoj që është maramendse krahasuar me koston që ka mbjellja e flokut për të vetmin tualet natyral që ka mashkulli, kurorën e flokëve, dhe që është me një kosto të pallogaritshme për efektin viziv që ka dhe për mënyrën se si të bën të ndihesh. Pra është absurde të mos i mbjellësh flokut kur e ke mundësinë dhe kur ke flokun e tillë që mbillet, më kupton, dhe të rish pa flok. Për mua kjo është absurditet. Më nuk ka gjë më shëmtuar kur shef disa meshkuj që mundohen i marrin flokët që këtej jedhin këtej ose mundohen mbulojnë një pjesë të kokës që e kanë të zhveshur. Për mendimin tim unë thash, ose ri tullac, ri pa flok, dhe nëse të shkojnë dhe ndihesh radi, okay, ose mbilli flokët dhe ktheu në identitet sikur se ka qenë, pra kur ekziston mundësia. Pra nuk ka asnjë stigma, asnjë arsye që të mos i mbjellësh kur ke mundësinë për të mbjellë flokët. Ja konsideroj të gjithë meshkujve që do donin të ishin përsëri me flok. Një konsult falas te klinika Lezurvej do të ishte hapi i parë për të filluar për të informuar dhe për të marrë një mendim dhe një këshill profesionale, do thoya nga profesionistët për të mbjellë flokët. E kuptoj. Kështu që të heqim edhe këtë stigmën se ka shumë njerëz që e kanë edhe pak siklet këtë pjesën, duke qenë për vite me radhë pa flok. Momentin e mbjelljes së flokëve madje disa prej tyre nuk duan as ta pranojnë. Jo, nuk kam bërë gjë thonë, domethënë. Kështu që ta heqim këtë, nuk ka asnjë lloj sikleti këtu. Erjona, unë thash kjo është domosht një absurditet. Çdo ndërhyrje që njeriu kryen, madje edhe kur bëjnë make-up dhe tualet e ndryshon njeriu. Jo një ndërhyrje estetike, më kupton që është e përhershme. Do të ndihesh mirë në fund të fundit. Nuk diskutohet. Po kjo nuk është një ndërhyrje, sikur se thash, ndërhyrje domethënë invazive e tillë që të transformojë. Ka njerëz për shkak që e kanë hundën me ark kështu dhe bëjnë kështu. Ajo ndërhyrje të transformon dhe sigurisht që është një ndërhyrje drastike. Kurse mbjellja e flokut është një ndërhyrje më se natyrale, domethënë është një nevojë që unë e thash e krahasoj me kujdesin që tregon për gojën, për dhëmbët. Nuk ka arsye të mos kujdesesh për flokun, kur ekziston mundësia sot me teknologjinë e fundit, me DHI, që thash, domethënë eliminon çdo lloj paranoje për sa i përket dhimbjes apo efekte avansore, apo më të thash, më kupton? Madje mua klinika më ka rekomenduar që të bëja dhe disa trajtime me plazmë pas mbjelljes flokut, për të bëja deri në fund hyzmetin si themin në. Dhe po e bën? Unë e kam bërë disa plazma, pra floku ushqehet me trajtimin me plazmë dhe domethënë del një lloj sikur se ti e ke në zonën ekzistuese. Dhe rritet njëkohësisht me flokët e tjera dhe nuk ka asnjë ndryshim. Unë i kam qetur 2 herë brenda 7 muajve. Më janë rritur pra aq shumë sa i kam qetur 2 herë ke berberi. Tani kam gati 1 javë gjysmë që i kam qetur dhe që kam marrë me flokët në këtë masë, domethënë, po floku rritet, vazhdon të domethënë të ekzistojë, po me vetëm ndryshim që ky është një flok që nuk bie kurrë, pra është flok që është i përjetshëm në kokë. Ndërkohë që zona tjetër, flasim mbi kurorën dhe mundet ke ndonjë rallim të vogël, ato që ke mbjell, i ke mbjell dhe nuk të lëvizin nga koka. Të falenderoj shumë për bisedën edhe faktin që ndave eksperiencën tënde me ne. Faleminderit ju. Ndërkaq, ju mbase nuk e besoni, po emra të mëdhenj të artit të kinematografisë botërore si Elton John, John Travolta, Sylvester Stallone apo Tom Hanks janë gjithashtu personazhe që kanë kryer transplantimin e flokëve. Do të ndiqim një material shumë interesant lidhur me këtë dhe më pas menjëherë rubrika Lifestyle Medicine. Kur bëhet fjalë për pamjen e tyre, të famshmit nuk bëjnë kompromis. Shumë të famshëm të Hollywoodit kanë investuar dhe ende investojnë që pamja e tyre të përmirësohet vazhdimisht, edhe me kalimin e viteve. Rinoplastika ose operacionet e hundës, rritja e gjirit apo e vitheve janë procedurat më të zakonshme të kirurgjisë plastike, për më tepër në mesin e njerëzve të famshëm. Heqja e dhjamit në zonën e barkut dhe përmirësimi i hundës janë gjithashtu të njohura për meshkujt e showbizit. Gjithsesi, transplanti flokëve është ai që kryeson listën e këtyre operacioneve. Më poshtë do ju prezantoj me disa personazhe të famshëm që kanë kryer operacione për transplantim të flokëve. John Travolta. Me një kërkim të thjeshtë në Google do të vinë re ndryshimi që kanë pësuar flokët e John Travoltas në këto 4 vitet e fundit. Teksa po përballej me një rënje masive të flokëve, ylli i Hollywoodit vizitoi dermatolog të ndryshëm në të gjithë globin dhe vendosi transplantin e flokëve.
Pas kësaj ndërhyrjeje kozmetike, lehtësisht mund të themi që Travolta nuk ka se si të ngjajë me një 65 vjeçar, po, siç e dëgjuat, 65. Wayne Rooney, nuk keni pse të jeni një fan si madh i futbollit për të njohur emrin Wayne Rooney. Futbollisti anglez kreu një transplantim të flokëve në vitin 2011. 2 vite më vonë, ai u rikthye tek kirurgu i tij në Mbretërinë e Bashkuar për t'i dëndësuar edhe më shumë flokët. Antonio Conte. Nuk mund të mos keni dëgjuar për operacionin e mbjelljes së flokëve të Antonio Conte, trajneri të famshëm të klubit të Serie A, Inter Milan. Ai ka kaluar nga një tullac në një person me flokë të përsosur. Rezultatet e Contes kanë qenë të mahnitshme. Billy Bob Thornton, e mbani mend Billy Bob Thornton kur ishte tullac? Po kanë ikur ato kohë. Tani regjizori dhe aktori amerikan ka një pamje krejt tjetër fal flokëve të tij të rinj, të fituara sigurisht nëpërmjet transplantit. Naomi Campbell vuante nga alopecia androgjenike. Kjo sëmundje preku shumë njerëz gjatë viteve 2014 dhe ndryshimi që pasonte në flokët e Campbell ishte i dukshëm nga të gjithë. Gjatë asaj kohe, ajo do të mendonte seriozisht për një transplant flokësh. Cristiano Ronaldo, përveç talentit të tij në futboll, është i njohur për ndryshimet e tij të shpeshta me stilin e flokëve. Ai vuante nga rrallimi i flokëve dhe humbja e tyre në pjesën ballore, por këto nuk ishin shumë të dukshme. Kështu që Ronaldo vendosi t'i parapris situatës, duke ju nënshtruar një transplant të flokësh. Cristiano Ronaldo tha në një program ndërkombëtar se mbjellja e flokëve me të vërtetë funksionon dhe kjo mund të ndryshojë jetën tuaj. Madje, Cristiano Ronaldo ka hapur një klinik për transplantimin e flokëve. Sylvester Stallone, aktori amerikan i njohur për serinë e filmave të tij Rocky Balboa, vuante nga rënja e flokëve. Flokët e aktorit, i cili është i famshëm për karrierën e tij në ekran për më shumë se 26 vjet, nuk ju rezistuan viteve. Fal transplantimit të flokëve, ai ka rifituar pamjen e tij të mëparshme. Tom Hanks, aktori Tom Hanks, i famshëm për suksesin e tij në industrinë kinematografike, është ndër të famshmit e njohur që vuan nga humbja e flokëve. Kjo situatë tregon se problemi i humbjes së flokëve është edhe më serioz tek burrat. Tom Hanks preferoi transplantimin e flokëve për të kapërcyer këtë problem. Ben Affleck, ylli i kinematografisë Ben Affleck, zgjodhi ilaçin e përhershëm për humbjen e flokëve të tij, fal transplantimit të tyre, dhe pamja e tij pas transplantit flet vet. Të menaxhosh rënien e flokëve nuk është e lehtë. Ne kemi ardhur sot në natyrë, jemi në një ndër fshatrat e Prishtinës për të mbledhur rënien e hithës. Mendohet që rënja e hithës, duke qenë se është shumë e fortë, ajo ndihmon që mos të bien flokët, pra menaxhon rënien e flokëve, gjithashtu forcon edhe rënien e saj. Kam ardhur këtu për ta nxjerr vet këtë rënien, do ta marrim, do ta zgjejmë, do ta bëjmë kështu si tip çaj, por jo çaj për ta pirë, po çaj për të shplar flokët. Ja, pra ku e kemi nxjerr edhe rënjen e hithërës. Do ta marrim, do ta pastrojmë. Dhe pastaj do bëjmë një çaj me të, pra do ta zgjejmë në ujë të ngrohtë. E pastrojmë nga papastërtitë dhe me të do shplajmë flokët. Pra shikoni se si duket rënja e hithër. Sigurisht që hithra mund përdoret komplet dhe pjesa e kërcellit, edhe pjesa e gjetheve, duke qenë se është edhe bazë për shumë formula të ndryshme të shampove kundër rënies së flokut. Megjithatë ne kemi direkt nga bima. Shkojmë ta zgjejmë së bashku edhe shplajmë flokët me të. Do mbledhim fletët e lule radhiqes. I kemi për dobësim, për kolesterol. Kështu që i mbledhim në zonat e certifikuara bio që i kemi këtu në Kosovë. Edhe bëjmë pastaj formulat tona edhe përgatesat tona. Gëzuar! Neve i morëm rënjët e hithërës, ashtu edhe siç i pat, i kemi pastruar, i kemi larë, dhe tani do t'i marrim dhe do t'i zgjejmë. Këtu e kemi zgjer ujë dhe do t'i shtojmë brenda rënjën e hithrave. Do t'i lëmë të zgjejnë për 10 minuta. Rënja është zgjer, kanë kaluar 10 minuta. Ja.
E ka dhe atë aromën tipike pak të rëndë në fakt, edhe do ta marrim, do ta hedhim në një shishe sprej të tillë. Ju mund të gjeni dhe nëse përdorni shishe sprej që është plastike, atëherë duhet keni kujdes, duhet lini derisa të ftofet mirë. Unë kam një shishe qelçi sprej. Kjo e ka komplet esencën brenda, prandaj ne përdorim edhe rrënjën e hithërës, se është pikërisht rrënja e hithërës që forcon rrënjën e flokëve. Tani është gati për të përdorur në flokë të thatë. Tani është momenti që t'ju tregoj metodën se si të aplikoni rrënjën e hithërës, por përpara se të dalim tek aplikimi i rrënjës së hithërës në flokët tuaj, unë ju rekomandoj gjithashtu edhe një metodë tjetër që është shumë e thjeshtë. Mjafton që të kemi një thelpi të hudrës edhe vaj të farës së zezë, të cilën mund ta gjeni shumë lehtë edhe tek kompania në ranxhi. Mjafton të bëni një telefonat në kompaninë e ranxhit, në vajin e farës së zezë ose tek një gella sativa vendosni një thelp të hudrës të prerë në disa pjesë, por pasi ta prisni duhet të prisni gati 10 minuta derisa të çlirohet ajo substanca aktive ose siç njihet ndryshe me emrin allicin. Ta lini një ditë dhe të nesërmen pastaj t'i bëni masazh kokës, sidomos në zonat ku keni rrënjë të flokut, ose thjesht me anë të thelpisë së hudrës të prerë në mes mund të bëni masazh si për fëmijët ashtu edhe për të rriturit. Ndërkohë si aplikohet esenca të cilën neve sapo e kemi përgatitur. Nuk është gjë tjetër vetëm ashtu siç e pam në fillim, është rrënja e hithras. Praktikisht përdoret e gjithë hithra, edhe pjesa e rrënjës, edhe kërcellit, edhe gjethes, por pjesa e rrënjës është në mënyrë specifike për të forcuar rrënjën e flokut. Mjafton që të kemi flokët e pastër ose flokët e larë, do të hedhim esencën e rrënjës dhe nuk ka nevojë që ta shpëlani, pra në këtë formë. Sidomos në zonat ku ju keni alopecin ose keni rrënje të flokut. Shumë pak masazh në të gjitha zonat problematike, edhe në pjesën brapa. Pra gjithmonë aty ku ju keni probleme me rrënjën e flokut. Nuk ka nevojë që flokët t'i lani, t'i shplani, por edhe aromën faktikisht e ka shumë të mirë. Dilin në diell, thajni flokët në diell, aq më tepër në këtë kohë, përfitoni nga vitamina D dhe flokët tuaj gradualisht duke përdorur të paktën 2 herë në javë esencën e rrënjës së hithërës, do të shikoni përmirësim tek flokët tuaja.